agendën e vetë. Këtu duhet gjej një problem opozita për mendimin tim edhe për vëzhgimin tim të ftohtë. Pra ata nuk po lexojnë drejt atë që duhet shkojë si mesazh. Interesant shumë këndvështrim, pra që edhe qytetarët në rrugë nuk është se ju bashkuan, ëh, është një tjetër këndvështrim. Ishte zero. Ishte zero reagimi. Zakonisht në të tilla raste kur ka mosbindje civile, asociimi që çështja që ti ke ngritur me mua që un nuk jam në atë moment ose për një arsye ose për 10 arsye nuk jam bashkuar dot me ty, gjendem në një rrethan momentale ku aksioni po ndodh dhe un në atë moment e fik makinën dhe bashkoj me ty. Pra është njerëzore, është normale që të vinë natyrshëm. Fakti që u refuzua, po, shkyer në bumerang që mbasi ata mund të kenë qenë opozitar që kanë qenë bëkuar, por duke i penguar në përgjithësinë e tyre. Në këtë vend ka njerëz pak kënaqur sa të duash me qeverinë dhe qeverisjen dhe mënyrën se si qeveriset, sepse është normale që njerëzit të kenë gjithmonë pak kënaqësi ose të kërkojnë më shumë dhe kanë gjithë drejtën e Zotit që të kërkojnë shërbime më të mira, taksa më të ulta, shkolla, shëndetësi, gjithçka më të mirë. Kjo është e drejtë natyrore e çdo njeriu, e çdo populli, e çdo komuniteti. Fakti që nuk asociohet problemi me popullin tjetër, pra nuk duhet i vendos që këta ishin socialist apo ishin, nuk e di, socialdemokrat apo qytetarët, ata cilët ishin qytetarët. Pra fakti që një grup politik nuk asocion dot ose nuk e përcjell dot mesazhin tek pjesa tjetër, ky është dhe ngërçi i vërtet që ata kanë në raport me të vërtetën. Pra, a e justifikon qëllimi misionin? Një. A kemi një disrakordancë midis qëllimit që ka ky grupim politik, militantët e tij dhe populli, pjesa tjetër e popullit? Unë mendoj që ka një disrakordancë. Pse? Këta ngrihen dhe thonë lironi Berishën. Berisha është futur vetë në arrest, sepse nuk e futi asnjërin në arrest për shkak se deshte të sfidonte drejtësinë. Pra këtu nuk kemi një të burgosur politik. Ai thotë unë jam i burgosur politik. Po, por duke pra, pasur këtë kjo... Fri Berisha, a ishte kjo një protestë për qytetarët apo ishte po prap po përpiqem të them këtë, po përpiqem të them këtë gjë. Pra, kemi një disrakordancë midis qëllimit për të cilin bëhet protesta ose mosbindja civile, siç u quaj, po që në fakt ishte protestë, dhe qëllimeve që mund kenë 10 mijëra qytetarë të tjerë. Pra, unë jam i sigurt, nëse do të ftoheshin në një supozim qytetarët të protestonin për çmimin e naftës, i cili është me rreth 120 lekë të reja taksa, të gjithë do i fiknin makinat në rrugë, në qytet, në autostradë, kudo që të ishin, sepse është xhepi i tyre. Pra është xhepi i shumicës njerëzve. Dhe preken direkt. Dhe ky është interesi i njerëzve. Po të ishte një kaos tjetër ose një ofertë tjetër mosbindje civile, me siguri që njerëzit do të bashkoheshin sepse është interesi i tyre. Po nuk bashkohet njëri që të vi muli flamur noka në pushtet me Berishën, se kjo tani është e egzageruar në kuptimin politik. A kanë ata drejt ta pretendojnë pushtetin? Absolutisht që po. A kanë ata drejt të krijojnë gjithë mundësitë e tyre në pikpamjen demokratike me revolta, me protesta, me mosbindje civile, me gjithë farësh që mund të ketë edhe mund të nënkuptohet në një aksion politik të demokracisë, ata kanë drejt. Problemi është që jo të gjithë njerëzit janë të detyruar të marrin të mirëqen ata që mendojnë se kanë të drejtë. Kjo është çështja, kaq. 77 mënyra, ne kemi humbtuar pak sot se cilët mund të ishin disa nga mënyrat e mosbindjes civile. Lutem regjia, do doja të kishim në wall edhe disa prej pikave të mosbindjes civile për të kuptuar se për çfarë flet zoti Berisha. Ndërto sot ka folur edhe për grevën e urisë ose grev, pra paralizimin me anë të grevës. Protestat dhe persuazimet formale, deklarata publike si fjalime dhe peticione, letrat dhe deklarata të nënshkruara, demonstrata dhe marshime.